Ilaz Zasmoni. Ku jeton? Sllatin të Madhe. Sa vjeçar je? 75 vjeçar. Me shnet, qysh penin vete? Me shnet, mirë, mos i po dalim hala mirë, i lovën pak, po mirë, mirë, mirë. Tu qa po bën të pisha, ta dal shpesh? Tu dalim çdo ditë, i kalim kohën, penzionera, ecum, ka pak, e shfrydzojna këtë oksigen, lujna sha. Ki shok? Kom shok, kom. Del bash me shok? Dal me shok gjithë. Tregom ti kur ke qenë i ri, atëherë qysh u ka njeta? E, po atëherë u ka njeta shumë, shumë ma e fështirë se sot, po u ka në një një knatësi, u ka një... Mund që shumë duket atëherë e nga konë gjithësit barabartë. Tash kjo farë standardi, dikush ka shku, bu multimilioner, dikush me nëzi egzistojna, është jetë ma... Me e letë edhe me mirë, po, po edhe me e fështirë me... Me jetu. Me jetu. Të rëgëm të ja ke pas mundësin atë ko me shku në shkollë? Fatë mirësish, po. Dhe në cilën klasë ke shku? Kom shku në klasën e 8. I më shku e në zanat. Zanatin shkollë mes me shkollën teknikë, sa dëmë pështinë ku është. 3 vjeqare. I unë pënsu në kombinat të bilicit. A u ka në atë kohë fështirë me shku në shkollë? Fështirë, u konë shumë fështirë, se jo pak po shumë fështirë. Për edhe ti më konë problem. Me qa u të ishë jo? Atëre, konë, dhe në fushë Kosovës, pe fushë Kosovës, se konë një autobus. Shkollimi e konë ma shtirë atërë, se unë posë gjuhës Shqipe, që e konë posë gjuhës Shqipe në shkollë mesme, gjitha lënë të në konë gjuhën sërbërok kaote. E ke posë të obligushme me imësi? Të obligushme, jo konë. Tanë, në cilën moshë u punësove? Jëmë punësu moshën shumë 3-18 vjeqare, kombinat të bilicit. A ishtë në djenje mirë me imë? Shumë, shumë e mirë. Së që këna posë problemet në, e këna utu që tu për shlatines dhe këtërtin bardha, atje ku e këna posë venin e punës, kom gjithë, borë. Zdoherë në kom? Zdoherë në kom, e hopë shumë rrugën për i borës që sajde, na moshin qizë me të plëtë borë, i datë shumë që ashtu, i masë shumë prapë, shkoj shumë në ora 7 duke me konë punë, edhe punoj shumë 8 orë, posë gjysore për shumë kur pa unallë. Edhe këna posë një knatësi se të shumë ku, i punësume në kombinatë të bilicit, të konë në kombinatë të bilicit, të ferovia, edhe amortizerat, që tu me përmenë që të tria, qëfar Londra, qëfar Gjermonia, qëfar, u konë diqka, edhe pagesa e mirë, edhe u konë, mirë po ka posën disciplinën punë ka posë shumë, po të më drejten edhe u punu shumë. Ti kur ke qenë fëmi, a e një konë në familje Kallablak, sa në tërë familje? E si fëmi, e kom posë jetën pak ma të fështirë, pak jo, po shumë fështirë. Jena konën 3 djemë, baba edhe nona 5 antarë. Në moshën 8 vjeqare, më ka dek nona, mas një vitit më ka dek baba, edhe aty unë të nëmë këmë hasë problemet moj, aty o konën, për mu konë jeta shumë. Vlau maj madhë, që nga konë tre lozën, a i qatë herë në qatë këhu martu, edhe jëmë konë në kujdesen në tina. Edhe ju ka shkollu, dëve? Masa nej, po jëmë shkollu që ashtu që tash ma parë. E kur jëmë pasu, masa nej, apet e këmë pas një jetë ma, pak në të një. Në atë ku a kini pas ljopë dhe... Kena pasën ljopë venë. Bujësia o konë në opënu shumë. Shumë më opënu bujësia. A dosh në atë ku dhe ti me dalë një ru dhe... I këmërua, në atë ku i këmërua dhe unë e vetë, ljopët. Mirë pa të rëkonën edhe klima tjetër, rëkonë tash edhe klima ka ndryshu shumë. Më më kujtojtë atëherë me gjasht
mai dita shingjergji që toj në atëherë na i bishëm gjonën poshim me zdit se për nëryshe për zhegot e shke mujtën me nejt. Ta shbohet 6 maje, e shkon maje, e shkoj shumë në rekë që i kon ljume dhe ulaj shumë, apo më kupton? Sot bohet maje, e shkon maje zguzion për mjë avit ljumit për i. Ka ndryshu klima ka ndryshu. Tërgama si që u punësove, tani në cilin mosh je martu? Une je martu e në moshën 22 vjeqare ma se kom kry shërbimin në shtarak. Ushtë dosh mas pari gjithësysh me kry shërbimin në shtarak, tani mu martu? Atëherë, o konë pak, o konë si... Si obligim? Edhe e thëshin edhe plesht edhe... Deri sot se kryin, o konë një loj shkolle, obligimin në shtarak... Ma u fërmojshë, ma u pjekshë, kon pak ne... Ma që më këty për shërbimit, moshe nësë të dy veçare e martu. Kushta gjatë bashkëshorten, të regonë? Bashkëshorten e ka gjithë që këpjaku. Ku takove me bashkëshorten? Jumë takue, o kone e punësume, qendrën shkollore të blisit, masanej jena martu, kena marë banesë në qytetë në Prishtinë, kena bo shpijin s'latin, kena jetu super mirë, edhe dikun që pej 69-tës, se di sa vjetë, po bjen 50 e sa vjetë, jena bashkë. Halo. Halo bashkë. Halo bashkë. A të kujtojt, a ki bo darsëm? Kum bo darsëm, edhe për thëmë një rishia të e darsëm, kërë kum bo une, një parameje në katon, e ka marrën me vetura në nësën, i dyti one. Sa vetura? Dhe që ka konë, kur si arroj, hesh të tëtë jënë konën, me në zhjënë bo tëtë. A ke pas shumë të ftumë? Jo, jo që shumë, jo, jo konë i dalësëm me bogële, këtë një dalësëma të i bëjshëm në me për... Po, në shpe? Në shpe. A kanë qenë në burra dhe gra bashkë në atë ku? Jo. Pse o bëkjë ndarja? Po, atëherë o konë që ashtë zdi qyshtë të spjegoj, po gratë jënë konë në damas veç, burat jënë konë në përoda veç. E më bon me anë, që ke pas veç të ndarës më në tane? E moj me anë, po, në atë kojë këm pasën, i këm pas prej kujtuhet mirë, po para ndarës mes, të në ndarësëm edhe jënë konë në robët të dita, se dhe oshtarë këm shku krejtë, këm pasën katër. A ka pas shpenzimet mdoja dhe atëherë ndarësme? Ndarësme, jo, si tash jo. Qa u dash një gje bashkëshortës? E, pa atëherë në këndër regla pak ma... Tjera, jo, si kur tash... Këto farë venxanica e betera, këso hama me atëherë në këndë... Do ori, do tjera sene pak... Ka pas shumë shpenzime? Nuk ka pas, si tash jo. Ta shpenzime, e bëti mërë me da 7.000 euro për një ndarësme. Atër 7.000 euro, dhe të vetin martu me 7.000 euro. Sa dit ka s'gjatë darsmja jute? E, darsmja më kujtuhet atër e jemi edhe për gjithësi gjitha darsmat kanë fillu e në tejten, të premten, të shtunen, dillen, të honen, i thëj shumë u bëjke një kulaci nusës një farë ceremonie, atë e hangë shumë që atë drekë, i jepë shumë dë pare për nusës si bakshish, edhe u kryke dorsme. Ashtë të vërtet që të ftumë ka nejtë të njave në shpetë e jo? Gjatë posë? Po, e kom fjallën bijat. Po. Ato po se jo, burnimi ma jo, burnimi ka nërdën zakonisht tunën edhe dilën. Po në dashë me shku më manë? Po edhe të tonën u krye jepë. Të regëm të kur shkove për e të partë e meqët. Atëherë kanë qenë do lojna me qitë kafën, me krypë, atë kanë do dhe dhe? Jo, të une jo, a në kështu... Përgjithsi kanë do. I kanë bo ato, sa që kërë shku... Dhondri për herë të parë në shpitë nusës, atë jo duftë më rushë shumë fartë. Se ti kanë bërë do farë mashtrine. E pëse i kanë bërë këtë mashtrine? Pa janë konë si s'dikë si... Pak edhe me provu e dhonërin sa është i këtjelë, sa është i pretë, sa, apo më kuptanë.
ja kanë kapë me gjilpon për marë, shamull për marë, që mos me jetu penin edhe për, ju në konë qëllime, e këne edhe për qëllime. Edhe në të konë, ai pak që ja ka rëblu, a i kuru që u e ka ngre qëllimin për marë me gjilpon dhe kanë thonë, ha? Ose tjetra provë, o duhet me këshyrë këpucat këtë i marë, se i stishin ka nivua dyjate. E ne që si ka kontrolu e së konën qa që me që ma e dhonë, si ka kontrolu i ka futa të Edhe tani kanë qesh me dhonë. E, po tani gjithë, gjithë ma tani kanë thonë, aha, që erë këtë farë, erë këtë dhonë rivove, erë, fungodan. Të rëgami ndërëm sa fëmi i ki? E, unë e kanë 2 djemë e një vajshë. Një jetë gjallë. A janë 3 të martum? 3 janë të martum, 3 kanë fëmi, 3 kanë fakultetin e krymë. Sa mirë. Po ndjen shumë mirë kur fëmijët të mirë të punësum janë 3 konën që tash për tash njoni më kam jetë pa punë, djali, vajza është e martume, ka fëmi. Të rëgëm kërë gjatë në fatën e jetës, qa ju thati, a ja dhe në i përësi ju se? Atë veç përësi po, hapni sytë, këshyni që po bëni, këshyni me konë po bashkoni, jeta është e gjatë, kini me kalu e krejt jetën me. Jëmë i knoqën, jëmë shumë i knoqën se mirë jën. A kanë gjithë patën e vetë? Vetë. Të rëgëm, është ma mirë tash që pi gjenë vetë, apo me mëset që shka qenë? Ja, ma mirë tash është. Pse? Po më mirë tash se tash po njëftohen, ose kalujnë 3 mujë, 6 mujë, një vetë, e njofin janë i tjetërin, apo në kuptonë më mirë, atëherë ta ka pruën të shpia dektërtin që atë momentin e... Se ke po, se ke di që është. Bëbakia, po edhe ka ndodhën kjo që nuk i ka pëlqy heqë po për hirtë familjes, edhe të rejëfit, a i u dëtëru edhe u dëtëru me kalu jetën me qatë fatë. Edhe nuk kanë kundërshtu. Po jo, se pak u konë rejëthi e konë që... Tregove që ki nipa dhe mbesa, tash për shkurtojmë. Qysh është aja dashnia, është dashnia e madhe për nipa të imë? E, dashnia e madhe, une për para kër i nisha të thonë në dikon. A i nipi dhe shtetë ma shumë se djali, se fëmija, për se fëmi të tutë, s'ku mujtë me morë me men. Ajo, fakt që ishtë ashtë. Apo ki komu mirë me ta me dojë? Po kom kohë edhe kur kom kohë që tash unë jëmë 75 vjeqarë për hatër të mesës e të nipave, duhet më bo, më qunë e ka një herës, si plakë edhe me a bo që e finë Athina në edhe bon gjysh që shtu bon. Knat gjysh duhet me knu. Qashtë? Në tregove që bashortën e kia ndë gjallë, qysh është me shnetë? Po mirë, thash, jena lodhën dhëtë, jena lodhën. Apo mëni më përkujdes për njani tjetërin? Po, për fatë, hala po, për në ishre, thash i kena nusët jenë super të mira. Qështë e kalën në rria? Po shumë mirë, po ato thash do të me kuptue, ajo shkon në ora 7. Në punë? 5 latines në punë. Gati pa gati 2 orë do të me dhëtue qash, komunikacion një dendën për me shku atje, edhe 2 orë më këthy këni në gotë e 10 orë, nuk është të shpia aja ku që ka mund me bollë në më një mujnë, po edhe nuk mund edhe me desh nuk mund me të një mund është. Ashtu, është tash edhe vajzat po punojnë për gjithësi, është ma mirë aqë që po punojnë? Ma mirë bre aqë është vëllaj, ma mirë është tash. Ako, pëse nuk i kanë do? Ma mirë. E pa pëse edhe në përvez vetën, pëse? Pëse u konë... Atër që nga konë shkollumë, që këna ditë vlerën, që këna ditën, o konë tjetër ku. Ta shkohon me shape qënë? Ta shkohon me shape që të edhe pëmë vje mirë, bile këzona kur për mu, kur për i mujë të shokë të mvje shumë mirë. A i mund gjithë bile? Jo, dhe laj mujnë edhe këta mu, bile sa kur mujnë mu, heqë mirë së mvjenë. Se? Laj së mvjenë. Të regëm kushta kam su mund shanë? E, shanë e kom su e. Bibliotekë, së latin të modhe atëhere, dikun 60-ën e këna posë biblioteken, aty ka posë shoha, për herëtë parë nga kanë pruni televizor, aty këna o konë diqka, me posë një televizor ka tuni, o konë diqka edhe shohat, aty ty po
të rritnit, peqë aty të këmësu shohen. Edhe don. Edhe du që të sport mas shumë të tjerat, ju, si më konë në interesun fort, për futbol e këtë se pritesha me ngojë, me thesh në pithë e konë, ta këmë di që bëhet. Kjo është sport ma e litë? Ullë edhe ma litë, këtë duhet me kry. Me lotrumi. A gjënë të falendroj shumë për kohën tëne, po ti, a ki ndo një falenderem ose ndo një fjallë për familje, për përgjësi, për shok, që kështë pas që jam i athon për mes televizionit? Ndo një falenderem? I falenderoj gjithë, i përshëndes gjithë, kohë shumë tëne edhe qitu. Edhe ju falenderit që... Falenderit edhe ti për kohën tëne.